Në këtu e vendose Tirana. Unë them që me këtë vinë dhe të bëj projektin e zbatimit. Unë them jo zbatimit, projektin fillestar. Projektin fillestar. Kush jeni ju që të caktoni deri këtu do i shpenzoj me lekët publike. Deri këtu do i bëjmë sipas ligjit. Kjo është vjedhje. Kjo është vjedhje. Mendoj ditën për ditën dhe ju të njëjtën gjë nëse do të gjenit një produkt. Zonja ministre, kjo është vjedhje me ligjet e shtetit tonë. Do të jap maksimumin në buxhetin nga sofizëm me këtë projekt. Është kaq është logjika. Edhe një herë sofizëm. Nuk kuptova Margaritin, edhe një herë ju lutem se Margaritin. S'ka përgjigje, nuk ka përgjigje. Edhe një herë. Të drejtë, asu nuk e kuptoj se çfarë po thoni, u dëgjoj keq në gjithë atë zhurmë. A kështu do të them që ashtu siç besoi dhe Zoti Bushati do të s'ndodh vetëm me ju, ndodh me gjithë. Ne bëjmë një marrëveshje fjalë, të lutem. Po për s'mos nuk thuhet përgjigje. Zoti Serani, ja mendoj që çdo kush prej nesh kur të, nëse do të kishte një produkt në një stad të avancuar, le të themi projekti i idesë është një proces që tashmë ka kaluar. Çdo kush prej nesh po të kishte në shtëpinë e tij diçka e cila ka filluar të marrë formë, nuk do të kishim mbrapsht për të thënë të marrë filloj të gjithë procesin nga fillimi. Kaq e thjeshtë. Atëherë, nëse ka kaluar kjo projekt ide dhe ky projekt ide është në gjykatë kushtetuese, duhet të presësh gjykatën kushtetuese, zonjë. Do me thënë, shteti ka përbi që të kotë, se ne në dhuron njëri dhe vazhdoj me dhuratën. Ke vepruar... Ligjet nuk eksistojnë. Ke vepruar me procedurat. Gaza nuk eksistojnë. Ke vazhduar me projektin dhe me procedurat. Me anë të ligjit special që është në gjykatë kushtetuese.